Kam dhe një pyetje sa i përket përfshirjes së Koresë së Veriut. Tashmë duket se trupat e saj, të paktën siç është nga informacionet, ndodhen në Kursk. Çfarë po ndodh me përfshirjen e saj? Sa e rrezikshme është kjo dhe çfarë do të kërkojë Ukraina ndoshta edhe si kundërpeshë ndaj përfshirjes së një shteti tjetër në luftimet mes Rusisë dhe Ukrainës? Yes, we already can say that Northern Korean troops are in Kursk region. Trupat koreane veriore ndodhen në Kursk. Nuk mund të themi me siguri se çfarë po bëjnë. Por presidenti Zelenski tha dje se ata kishin pësuar humbje shumë të mëdha. Për momentin nuk kemi parë prova për këtë. Por një gjë e tillë, përfshirja e tyre do të sjellë në zgjerimin e kaosit, pasi Korea e Veriut është edhe në ndikimin e Kinës. Ndaj mendoj se është momenti që edhe forcat, edhe qeveritë perëndimore të dërgojnë trupat e tyre në Ukrainë. Nuk them që ato të përfshihen direkt në luftë, por të dërgohen. Falenderoj shumë që ishe sot me ne. Mr. Gonçarenko. Faleminderit.